Kryetaria e Komunës së Tetovës Teuta Arifi sot realizoi takim me ambasadorin e Republikës së Turqisë në vend Halil Sokmenser. Pas takimit, kryetari Arifi u shpreh se komuna është e gatshme për bashkëpunim me të gjithë vendet që kanë vizituar komunën, ashtu edhe me Turqinë. Gjithmonë komuna e Tetovës ka qenë interesuar për të pasur raporte korrekte me të gjitha vendet. Biseduam për mundësinë e bashkëpunimit me komunat në Turqi dhe ju falenderova ambasadorit për përkrahjen dhe jam shumë e mbindur që ne do vazhdojmë domethënë bashkëpunimin edhe më tutje. Ambasadori Sokmenser tha se deri më tash Turqia ka pasur bashkëpunim të mirë me Tetovën dhe në të ardhmen ky bashkëpunim do të intensifikohet edhe në shumë sfera. Sipas tij, Turqia është e interesuar edhe në të ardhmen të realizojë investime në rajonin e Pullogut, të cilët kanë të bëjnë me infrastrukturën, arsimin dhe shëndetësinë. Komuna e Tetovës dhe disa komunat të Turqisë edhe në të kaluarën kanë patur bashkëpunim në sfera të ndryshme.